Sensibilizimi për diagnostikimin në kohë të sëmundjes së kancerit të gjirit ka qenë në fokusin e emisionit Urbanica këtë të premte. Një grua kryeqytetës, Adriana Gega, rrëfeu historinë e saj në këtë emision, duke treguar se si i mbijetoi sëmundjes së rëndë pasi arriti të diagnostikohej në kohën e duhur. Vendosa në veten time që mos isha pesimiste. Kjo më bëri domethënë që sëmundjes e dilja përpara pa frikë. Ja dola mban, dola me sukses. Dhe vështi i vazhdoj kontrolet një në tre muaj. Kur e mora vesh për këtë smundje, thash që do të dominoj unë dhe jo smundja. Dhe kështu u bë në vërtetësi. Prandaj dhe të gjithë zonjave, të gjithë Shqipërisë kudo në botë, them që sa më përpara të kapet smundja, aq më mirë është për njeriu që t'i kaloj pasua sa më shpejt, sa më mirë. Adriana arriti të mbijetoj pas operacioneve të kryera, ndërsa tani është përkushtuar punës në rrobaqepsinë e saj, ku ideon e stilon veshje të ndryshme, duke ua bërë më të këndshme ditën grave të tjera që janë klientet të saj. Ajo i priku nga afër sëmundjen, por nuk umposht prej saj, duke dhënë sot një mesazh shumë kuptim plot për të gjitha gratë dhe femrat shqiptare, atë të diagnostikimit dhe ndërhyrjes mjekësore në kohën e duhur.